Alianca e Përshqiptarët bashkë me partnerin e koalicionit alternative në suazat të fushatës parazgjedhore, me moton tash është koha, hapën shtabin komunal në Kërçov. Kryetarja shës Zjadin Sela nga Kalaje Kërçovës tha se nëse koalicioni merr besimin e votuazve dhe vjen në qeveri, nuk do t'i largojnë administratorën nga puna, por do t'i sistemojnë në përvendet e tyre të punës dhe do t'i bëj udhëheqës. E tanish me aflet për gjithë zhvillimet politike që kanë ndodhur në të kaluar. Ne kuptohet, ne përsëri e gjetëm rrugën e përbashkët, përsëri unifikuam, përsëri dham besën aty ku jepët mes shqiptarësh që do t'a sjellim ndryshimin, demokracinë dhe lirinë për shqiptarët. Ne zotohemi që ne do t'i realizojmë pandrat e vërteta dhe t'mirëfillta. Dhe e në andrë e vërtet, është andra e nënës për fëmijën e saj, që e rrit të vogël për t'i siguruar një jetë dinjitoze dhe të sigurt. Andra e vërtet është thirrja e nënës për djalin dhe vajzën të cilën e ka larg diku në mërgim, sepse këtu janë mbyllë dyert. Andra e vërtet është andra e shqiptarit të cilit po i zihet vendi i punës nga një bashkëqytetar i një nacionaliteti tjetër, vetëm me një deklarat që e nënshkruan se gjoja është shqiptar. Ne do t'i kthejmë vendet e punës për shqiptarët. Kjo është ëndër e mirëfillt.